nëse besimtari ballafaqohet me sprova ndryshme, do të spari me ditë që sprovat janë mirë, janë të mira për to. Pa çdo sprovë që godet, ngulja vetës në kokë edhe në zemër këtë çështje që sprova është hajër për ty, është e mirë për ty. Mos e kthyr sprovën si diçka që Allahu domthon po don me të shkatërru. Përkundrazi, përmes asaj sprova Allahu subhanahu teala po don ty me të bëj mirë si besimtar. Që është ka dhe një mlikajimi, si kur nësë kështë pasë, në dopi të tërë pjesë provës, përveç shlyrje së gjunaheve, të kështë jenë e mjaftushme, që sprova me qenë e mirë për besim tonë. Plus sprova, dhe më thonë, ka dopi tjera të shumë të pjesën, dhe më thonë, sprova të kalitin ty, për jetën tonë, dhe më thonë, i gjdo sprova që dhjanë ty të kalit, bënë matë forë për sprova në tjetër. Pasaj sprova është ajë që, dhe më thonë, ta ullë kokën edhe mendjen ty. Sigur mos të ishin shenë sprovat njerës të këtë ishin bëmë një mëllë. Këtë, do më honë, këtë ju kishë rritë mandja. Mirë, po vjenë sprova dhe ullë kokën, ja ullë kokën personit. Mi të regu që është dikush ma i masët ti, dhe që është dikush mbi ty. Edhe nuk të lejohet me konë me një mëllë, edhe krye larë ndaj krijesave. E tjera, tjera, do honë pidovive sprovës. Pastaj, durimi që të regën të i gjatë sprovës, edhe për këta është përblehesh. Këtë i duru shumë. Edhe për durimin ka shpërblimet maja. Allah subhanahu taala thotë, innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighayri hisab. Allahu ja jep durimtarëve shpërblimin e tyre, innama yuwaffas sabiruna ajruhum bighayri hisab. Ja jep shpërblimin e tyre pa hesab. Aha, vetëm Allah e din sa është, nuk mundet më llogarit ai shpërblimi i durimit. Pastaj sprova është ajo që të kthen ka Allahu. Tamam, nëse sprova ty të ka kthy ka Allahu, sprova e hajrit. Nëse sprova të ka largu pi Allahu, të sprova e dëmshme për ty. Kështu që nëse ti në gjatësoj sprove, e ke lutë Allahun, dhe honë me të alërgu sprove, një ke mështetë Allahut, i ke varë shpresat të Allahut, e kështu më radhë, kjo është sprove hajret. E tjera, tjera, dhe honë pi sprove, për këtë arsye, pi dobive, për këtë arsye, pi Amerit, sa më thotë që, kur njerës që s'kan qenë shumë sprovuar, e shojnë se s'farë shpërblimet noja kanë me arritë ata që janë sprovuar në jetën kësaj bote, këshim pas dëshirë që si kulkurët e tyre të ishim prerë me gërshan. Të hënë këtë botë, mu dënu në këtë mënyrë, në këtë botë me gërshan, mjë prerë lëkura, që me arritë shpërblimet e shumë të në gjenet. Dhe që është ka thotë se leve, do më thonë, si kur më se shenë sprovat, si kur më të këshim qenë sprovat, ne në botën tjetër këshim dalë të falimentuar, para Allahot. Sa për vepra tona që i bojna, po kur krahasohen me të mira të shumta që na e ka dhënë Allahu, që nuk jemi në falëndrues ndaj tyre, po ashtu edhe gjunat të shumta që i bëjmë, atëherë domethënë ishim dalë të humbur, të falimentuar për Allahut. Mirë, po sprovat janë ato që na shlyjnë gjunat, e pastaj na mbesin inshallah veprat e mira të Allahut subhanahu teala për të cilat shpërblehemi. Allah subhanahu teala thot: "Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer." Çdo sprovë që i godet juve është për shkak gjunave që i bëni. Dhe Allahu fal shumë për këtyre gjunave. Dietar thonë nuk ka ajet më shpërzën se sa ky. Se Allahu gjunave që i kemi bënë i ka ndonë dy grupe. Një grup i gjunave që Allahu na godet me sprova për to dhe na i shlyn. Grupi tjetër është që Allahu i fal ato. Prandaj besimtari nuk dohet mu demoralizuar, mu dëshpëru për sprovës. Për kënë razë e sprovën do të me pa, do thëtë që përshojnë me shikun sy, jetën me sprova dhe me pa se diqka e hajrët edhe mirë për të. Edhe do të me di që njës ma sprovuar, jëmë për nga mërtë. Pra për janë për janë vesëm ka thonë, është du nësi belan el embia. Njërës ma sprovuar, pra për Allah, jëmë për nga mërtë. Ma shumë të gjënë sprovu, jëmë për nga mërtë. Thumë el emthal e fel emthal, pasaj ata që vinë, pas tyre, pra që janë afër shkallës pejgamberëve, pasaj tjertë. Pra sa ma e... Që shkallë hadithit e dhe... Sa ma e forë që është njëri në fenë e ti, aq ma e forë të është të ma e madhe sprova. Pra honë, besimtarët e mirë dhe vatë shumë sprovat nuk janë që mi au shlujë gjënohet, edhe pëse kej kanë gjënohet mirë, po jenë për e mi au ngri shkallë në gjënohet. Pra sprova për e që na i shlujë gjënohet, na i ngritë edhe shkallë në gjënohet. Pra pejgamberi e sëmë Allah nuk e ka sprovu me ashtu gjënat, nga sa i ka pas gjënat e falta, dhe nuk ka pas gjënat për nësëm, ka pas lëshime dhe gabime. Mirë pa Allah e ka sprovu që mi a ngrit shkallën në gjënat, për këtë arsye për nësëm do të ketë shkallën më të lartë në gjënat, pozitën më të lartë. Pra ndaj, pra besimtari nuk do të
mă dorzu para spova, ose mu demoralizu ashtu më radhë, mirë po, do të mi umshtetë Allah subhanahu teala edhe mi marë shkacet që me kalu këtë sprovë. Po kështu na mëson Islami që na mund ballafaqu me sprovën. Jo mu dorzu para sprovës. Qysh veprojnë tjertë, që nuk kanë iman, nuk kanë besim, kër i godet sprova, do thonë ndjekin rrugë tjera, ose marin pra drogë, ose alkohol, ose do më thonë marin shkaqe ndryshme që mundohen me trullos mendin e tyre që mësë me mendu për aspo. Për kundra ze, do në Allah subhanahu teala ne se musliman në kam su që mu ballafaqu me sprovën. Edhe kër në godet sprova, më thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Të Allahot jemi dhe të Allahot dhe të kthehemi. Pa që do thotë të Allahot jemi? Shëndeti jonë, trupi jonë, pasuria jonë, familia jonë, fëmijët tonë, këtë janë të kemë të Allahot. Po na posedojmë kur gjë. Edhe Allah merë qka dënë për i këtyre gjërave. Shko që të Allahot jemë, Allah në ka marë, atë që në ka marë, ajo është Allahot, Allah ka marë vetën. Dhe ta i do të këthejemi, pra Allah së përhatë ala, do të këthejemi edhe a i në shpërblem për të sprova nëse të regohemi pra të durushëm.